Gandina Tolson, më e vend vajfandia e bukur si mor dhe goja, mirë se na erdhe. Mirë se na erdhe. Edhe çona që ikën atje dhe gocat janë nga grupi Art Revolution Dance, mund të vish këtu. Po do të kemi përgatitur një surprizë të vogël sot. Hajde, më hajde zërvon këtu. Hajde vin të të vesh. E po tani, miqë na erdhe një herë. Po. Sot kemi të përgatitur një surprizë. Po mirë se më ftuat. Hajde vin. Hajde, më hajde.
që të jesh njësoj me grupin. 20 sa vite? 20 vitesh, ha? 20, fiks mund të them, 20. Ka qenë një këngë që e ke kënduar ti bashkë me grupin karakteristik të burrave të Elbasanit. Elbasanit. Goca e Nimetit. Nimetit. Ne, unë dhe Sonat nuk do t'afrohemi kurrë atyre, por ne do interpretojmë. E bënd, e bënd, po, ha, e bënd. Do t'i risjellim emocionet pas 20 vitesh dhe pas të do t'pyesim se si ka ndryshuar jeta jote pas asaj këngë. Jam i bindur që dhe televizionistët kur ta dëgjojnë këto momente, do të shmallen se aso kohë transmetohej 20 herë në ditë. Është një sukses shumë i vërtet. Hajde. Emocione që më risove. Po çfarë, këto gotë dhe për emocione jetojmë. Shumë e bukur. Arvina, ke qarë fare, ke qarë fare. Si do të vitit e ja? Sa më pëlqeve. Bashë e bën. Do falenderoj edhe tradita.lo, veshë popullore që na ka sjellë këto kostume origjinale dhe autentike, e gjeni edhe në Instagram. Po tani, ç'a ndodhi, ha? Po na trego pak çfarë ndodhi pas famës së madhe që morëm me këtë këngë. Si ndryshoi jeta jote? Atë ndryshoi totalisht sepse unë që e vogël thosha të bëjmë këngëtare. Që 5 vjeç. Kantra që dhe realizohen, kështu që dyfish lumturia që bëra këngëtare njërë, por është një album që shit shumë dhe... A më me ku është shit më shumë? Në kortë. Në kortë. Në thoshtë e aji shpizës grafike, me bëjtë që di që është album jo të shitë në kortë, me që thash po. Që po të hysh pëjmës të dhe genealogike, s'ke lidhe farë me kortë, sënë? Jo, dhe në gjërëkasë të mund s'kosh. Dhe në gjërëkasë, në jugë. Edhe përveç se mora shumë famë, që bëra këngëtare që doja... Po kishë lehtë me thënë drejtë, ti nuk e ndryshuar një herë se je po ajo vajzë bukur që ke qenë pare 20 vitesh. Faleminderit të rëvit. Por mendoj se ka qenë marrëdhënia midis teje edhe burrave të Elbasanit, po që ishe sikur marrëdhënia mbi edhe baba. Edhe baba, po, si në mosh, në mosh realisht. Plus që thash, kishte një gjë tjetër album. Shë vetëmi që ku unë kam marrë para dhe jam paguar shumë mirë. Dhe gjë, a bleve shpit pak të nëse. Po, po, kam bleve pak rrësisht. Kjo është më rrësisht, bleve. Dhe pak në Elbasan. Edhe të jasim pak me jargonin në Elbasanit. Qa bahat atje, mi? Qa të bahat atje? Bab. Elbasani, dhe më thënë, spikat për shumë vlera, realisht. Për arsimi, për kulturën, për kanë. Për balokumen, po. Balakume lërët është ti. Kë qanti, pa. Ma dikur fejnë si qenë keme si balakume Elbasani që. Balakume, pa. Këtë maj kompliment, këshu këmë tosi. Po tapë në kosit? Ato po, e bëj shumë mirë. E bëj shumë mirë. Po mimi, pëse thonë për gocët e Elbasani që s'kam fatë mi? Ma, po kështë thatë ty mëre? Po kështë kam të gjotë, bukër sa më s'kam, po që do s'kam fatë? Gjo, njëri u mirë nuk ka fatë gjitha ndirë. Por unë do e konsideroja vetëm një Elbasalien me fatë, sepse i gëzojmë asaj që kam. Kur dëgjoja aso kohë, këngëtarë si Parashëvi Simaku, si Eli Fara, si Aurela Gace, po Merita Halili, që do të gjimë dhe një këmë pasaj të në fund që ka pasë këndërë Merita Halili. Besoj se të kanë inspiruar kur i dëgjoja në atë kohë. Në fakt, ajo më shumë ka qenë Parashëvia, i dhulli. Po si, po ta shikoni bëvëmondje, fiksi Parashëvia në vitet 90. Tek konga, e dua lumëturin. Dua lumëturin, po me fëmijët. Këtë pëlqen aparenca e Parashëvis. Ata kanë pas idhut, gjëra dhe Merita Lilin dhe Eli Farën më shumë që përshin disa emisione, pas taj Aurelën në 2000 në Hollywood me këngë në dhëndër këve dhe kështu, që ka qënë dhe kënga e farë që kam kënduar në skenë. Po më shumë isha të muzika letë, në fakt, po kam devijuar kështu si rastësisht të popullorja, po mirë bëra se ja vlejti. Po normal që ja vlejti, se dhja ku të kemi sot. Po pra. Dorin tek Tabani i Shqipërisë së Mesme. Ti lëvron shumë mirë këtë gjeni, dhe këngën Byrek Byrek nga buza jote dhe nga zërit, ne nuk i kemi dëgjuar.
do ta dëgjojmë dhe më pas do të pyeson se bëku. Ti bëre që nuk e bësh shumë të mirë kështu, po shpresoj ta çajnë. Do pyes pastaj se bëreku ne kujt zonë gatuan më mirë. Skena është për ty dhe grupi Potfret. Hajde më ikë Dantina, byrek, byrek. O, Ditea. Ta një mirë një dëshyra për një dasëm. E të gjodhe ti, më mirë a oma se e bia. Më mirë a ama. Më mirë a ama. Si ka qëllu me ty me, më mirë a ketë mamin apo je vetë? Po mamin, mashallah. Mashallah. Monza, ka që i ka dhe të 78 vjeqë. Sa gota jeni, sa mota dhe blazer jeni?
6 motra dhe asë 6 motra, ti je? O, sa bukur. 5-ta. E 5-ta. Se jo vetëm 2 ngellat. Po, ne të dyja ka që. Mirë shkollet e njëra tjetër? Shumë, shumë. Një nga bëjë mirë se tjetra. Tjetra, thama. Kanë 20 motra të rëfim. Po, ti vetë kefmi? Po, kanë një vajzë. Një vajzë, ja shiko. Ja, të rishtira. Vajza, ku ti kanë gjallë kësu nga... Ta një thua për... Artiste e shof. Ti ka kështu... Komplet zhanërat, më thëmë. Që kërë e hatunga, jo. Një show girl, duke të vogër. O, sa mirë. Po, por, unë të le që Kamila të levroj ku të doja jo. Kamila ka që të doca? Kamila, po. Sa vjeqë? 5. Po, pritë bëse ka ko. Dhe ma dje tani që kam për Kamilo, kërë këndoj këngë të këngën, thëmë, yle ama, yle bia, o sa mëra. Tani, se kjo kujton të zdo ikte, pa nga thënë, bëre kënde kujtë gatuan më mirë ti? Nuk shquem, fakt, për të lushnjës, në mami është nga lushnja, nuk shquem për byrek, por aji kripaneci, thënë Elbasalli, e mjellë misri me ato lakrat e igra, me pëlqen shumë. E qanë? Po, mami më shumë, por unë e shioj shumë atë. Vetëm unë nuk ditë byrek. Ska gjë me se në kojë. Domësoj, ma vashë vashë. O, dhe në fundë e gjëllë fond ti domësoj. Tani kam shpërdu, nësa kam bërë vajzën nga tuaj, se... Në këtu po mësoj gjithë traditat, këshë? Da të gjej atë që do të këtë në krea kjo dhe e simë, sa. Dhe në shaj, se... Ja, ja tjetra pas, sa, jo për në gjë. I glendita dhe të të pyesja, a është të vështirë të ruash originalitetin e këngve qytetare që ti sjell? Jusuf Myzyrit. Kur ti shkonde për këto koncerte, se ke shku deri në Australi duke dhe në koncerte dhe veshur me kostumin tradicional. Qa ndjesia është kur atë të sojnë dytë syre dhe ti këndon këngën e të parve të tyre? Është me të vërtet shumë kënajsi. Pasi, fatmirësisht, kam dhe fatin kur thëmë që jam pjesë ensambli Jusuf Myzyrit, se realisht një jetë te i mase, dhe me thëna si ensambli, emri Jusuf Myzyrit në diaspor, gjitha ndaj, dhe me thëna një jetë. Kështu që ndihem krenare, që jam pjesë e këti ensambli, edhe mi qik peshë të sipër. Po, që përfajsoj dhe këtë loj muzika. Ta jeni jam Vlizrit Zena dhe është Eglantina Toska. Mos njeri hatri. Toska. Jam Vlizrit Zena që jam nuk e didon. Jam Nikona. Jam Nikona. Jam Nikona. Jo vëtëm të Elbasani, po të gjithë Shqipëris. Shqiptarin. Të Shqiptaris, po. Anë këmë, po. Anë këmë. Por vjen Egla pasaj. Pas të vjen Egla. Tani, ti në një farë forme e një pasartë se tyre. Ata kanë qenë mentor të mirë për ty? Se ne dim që ti ke dhe një bashkëpunim me Zenon. Po, që e bëra me shumë kënajsi. Në fakt, me di, unë jam rritë në skenë, pasë jam qërë relativisht moshë të re, që pëshim këto, jo, premjerët e ansamblit e stradës. Në vitë, ndërsa dhe miri, vlajt tjetë ka qënë Amerikë. Po, edhe pasesh këtyre, se ne ka së në shkënë këtyre. Po, pasë me di, unë jam rritë. Edhe kisha shumë dëshirë që të bëja një bashkunime ato. Edhe ndihem shumë kërënari që jam pasartës e tyre, normalisht, dhe Elbasanit. Egla, parë se ne të përfundojmë prezencën të në në disi ti do vishë prap, po kjo ishte shkurt, në mënyrë që ne t'i hapim rrugë një tjetë bashkëpunimi që ti do vishtu e... Falinderi, është një shumë tjetër që vërtitë të unë në Top Channel që do të bëj një bashkëpunimi me ty. Edhe i ka nga Shqipëria e mesme, po është nga Kavaja, që otë me Vlan. Me Vlan Shava do të bëj një bashkëpunimi me ty. Dhe ti thejvi sunit pas e jo. Po pa tjetër. E mori bashkëpunimi me Vlan. E kap e Elbasan, nëse për jonin e ke kap, tjetë e Kavaja dhe i këtë dhe në Elbasan. Egla, ne falinderajmë shumë. Të kënajsi, falinderit ju për ftesën. Së kënajsh për ty e gja. Falinderit shumë. Nosja jonë me dhondri, nosja jonë me dhondri. O Maria, Maria, paqe dhe ura pia. O Maria, Mariana, paqe me nishana. O Maria, Maria, paqe dhe ura pia. O Maria, Mariana, paqe dhe me nishana. Thank you.
dasëme, kur të martohen qunate, la la do bëj dasëme, kur të martohen gocate, la la do bëj dasëme, kur të martohen gocate, la la do bëj dasëme.